absolutisht drejtuesit më të mirë dhe ata që nesër do bëheni qytetarë edhe më të mirë se ne, sepse ju po mësoni që të vegjël se si duhen respektuar rregullat e trafikut rrugor, se sa e rëndësishëm është për transportin që të gjithë të respektojmë të njëjtat rregulla, dhe nga ana tjetër, investimi më i madh që mund të bëjë një vend është që të investojë tek fëmijët. Unë kam kërkuar presidentit tuaj që grupi fitues para se të niset për të na përfaqësuar në Gjenevë si ambasadorët e vegjël, pa ambasadorët më të fuqishëm, duhet të vijë të na vizitojë ne në ministri, që t'i tregojmë disa gjëra më shumë për transportin, të vizitojë drejtorinë e transportit, drejtorinë e përgjithshme të transportit rrugor, aty ku gjithçka ndodh, aty ku merren patentat, lejet e drejtimit, pra aty ku marrim targat, aty ku prindrit tuaj shkojnë për ndruar pronësinë, dhe gjithë gjërat e tjera të mira që ne kemi bërë dhe që tashmë nuk duhet presim ditë të tëra. Drejtoria po bën punë të shkëlqyer dhe i mbyllim brenda ditës ose me afate shumë të shkurta.